Mirater, do të flasim pikërisht për ditën e vallëzimit, pra ditën botërore të vallëzimit dhe kemi ftuar koreografin Robert Nuha për të na treguar pak më shumë rreth aktiviteteve të mundshme të cilat shënohen në kuadër të kësaj dite, por edhe për vallëzimin edhe për të qenit koreograf në vendin tonë. Mirëmëngjes, mirëserdhe Robert. Mirëmëngjes, mirëserdhe, faleminderit. Robert, kur e pash që sot është dita botërore e vallëzimit, thash me vete që ne kështu jemi populli që fles. Sa e një një ritëm vetë, me njerë filloj me lëvizë. Dhe genetike kemi. Po kështu, në mënyrë profesionale, sa trajtohet vallëzimi? Unë gjithmonë tham që populli shqiptar, për mu lidhë në ato që ka e the, janë shumë talentum pikpamin e dansit. Dhe kjo ka të baj sigurisht edhe me origjinën, edhe me lashtësinë, edhe me genetiken që e kemë. Na nisemi me umësu për shembull me ritëm qysh në kohën kur jemi ndjep. Si me ninullat, edhe me muzikën, me melodinë, me ritmin. Tek ne, ana profesionale, ose qasja profesionale, gjithmonë ka qenë. Në këtë kohën e fundit, faktikisht është institucionalizu, duke qenë se për herë të parë, para 4 vitesh në Kosovë, është hap dega e koreografisë në Kolegjin AB, aty ku ligjëroi dhonë. Edhe një farë forme kanë fillu që kjo puna që e kemi në të përditshmen tonë si kërcimtar, disa autodidakt, koreograf autodidakt, kërcimtar që e duan këtë lloj gjuhe, me ardhë dhe me studiu, me u thellu, me hulumtu mbi këtë zhanër që ose mbi këtë lloj të artit, i cili është shumë i gjanë, edhe është i deti. Mendoj që tani ka fillu me u zhvillu edhe ma shumë kjo pikpamja ose qasja profesionale ndaj kërcimit, edhe ka fillu me u shprëndasi e tilë, duke qenë se gjenerat mas gjenerate, sigurisht që shtohet edhe numri koreografëve, shtohet edhe numri profesionistave, e kjo është shumë e mirë dhe shumë pozitive, gjithë që sot në bënë me festu ma shumë. A po festojmë sot ma shumë? A ka aktivitetet e cilat e shënojnë? Sepse zakonisht që tu dit, do me thonë, dit e caktu me datat e shënuara. Shërbejmë për me mi dha një honë ma shumë vallëzimit këtë rast, apo edhe ngjarjeve të tjera. Kjo është një ngjarje përvitshme, botërore, për ta vlerësuar kërcimin, si një ndër gjuhët më të sinqerta të njeriu, gjuha trupit, edhe për ta vlerësuar atë alegrinë që mundet me i dhënë kërcimi çdo njeriu, pra, edhe qoftë formën e meditimit, qoftë në pikpamjen e trajtimit vetvetes, trupit tanë, në gjithçka tjetër. Pra është një lloj vlerësimi që i bëhet këtij arti, artit të gjestit, artit të lëvizjes. Edhe sot faktikisht gjithë bota feston. Në për gjithë vendet e ndryshme, vendet e mbatë botës, sot festohet me numër të madhë të prezentimeve, me numër të madhë të koreografive, me numër të madhë të pjesëmarrësve, të qytetarëve të thjeshtë që organizohen karnevale. Pra është shumë evidente në gjithë botën festa e ditës. Gjallëria që sjell kjo ditë. Ndërsa në Kosovë, si më thanë, janë në dy tabore. E para është pjesa e njerëzve të cilët mundohen ditë pas dite në përmjet studiove të tyre, në përmjet grupeve të tyre, që angazhojnë fmi në shumicën e rasteve, të bëjnë ato përpjekjet e tyre, sa do modeste për me bëjnë disa organizime për fmi, ndërsa në anën institucionale, me thënë drejtën kemi pak, për shabëllon nuk jam djeni që sot ka do një aktivitet që ishtë dashtë me pas, baleti kombëtari Kosovës, ose ansambli shtetënor Shota. Pra, faktikisht, kjo fest është për te rafshit civil. Pra, është fest që i prek si do mos institucionet të cilat thirën me këtë lojgjue, pra me gjuhën e kërcimit. Mirë po, të karanë do njëherë për shembull me qëllu pikërisht në ditën e vallëzimit në ndonjë vend tjetër dhe me pas se qysh festohet, qka bëjnë shtetet tjera, apo grupet e valzimit, njerës të cilët e duan këtë lojo arti? Në karastis, me qenë jashtë vendit në 2 ose 3 raste, pikrish në datën e kësaj festet madhe për ne, mund të cekë për shembul në Itali, pra 4 ose 5 vitesh, ka qenë një fest e jashtë zakonshme. Dhe më thanë, prej mëngjesit edhe deri vonë dark ka pas fest të komunitetit artistik kryesisht, po dhe aktivitetet tila që përfshinin njerës brenda lojës, si me thonë, edhe në për qytet.
Kështu që kjo është fest, faktikisht që mbahet edhe realizohet në gjithë vendet e botës, nga çdo institucion shtetënor, nga çdo institucion i kulturës, që po thuaj se ka çdo komunë një institucion të kulturës. Në shkatë sa do të ishte mirë që se cila komunë kishte organizimet e veta, për shembull edhe kryeqyteti, me qenë i mbushur me këto grupet e vallëzimit. Edhe unë jam dakord me këtë, se do të ishte shumë mirë. Me performu, me sjell energji të mirë tek qytetarët, se zakonisht sidomos ditë vikendit i kemi shumë qeta, shumë mbyllur, njerëzit po lëvizin. Po, unë mendoj që duke qenë një prej arteve ma sublime, nëse më me thonë, ishtë dasht me pas këtë lojqasje edhe nga ana e institucioneve ndaj, sepse kemi, dhe më thonë, kemi njerës... Mi trajti ma serios, po. Kemi njerës cilë të mujnë me realizu ide, qasjet ndryshme, evenimentet ndryshme, pra, mendoj që është komplet qështja tek qasja ndaj kërcimit. Pra, unë mendoj që ka ardhë koha që institucionet me e këthy shikimin pak ma shumë të ky ardhë, i cilë tek ne dëshmohet për ditë, pra ne kemi talent jashtëzakonshëm në kërcim, gjithë botën. Edhe si shqiptar, po edhe si qytetar universal, sepse na kemi kërcimtar të famshëm gjithandej Evropës, për shembull. Kështu që mendoj që është një plus më i madh për shtetin tonë nga pikpamja e prezantimit të kulturës tonë. Dhe kanë që ka me prezentu? Kanë që ka me prezentu. Mirë, pak ma herët e pa përmes një materiali disa nga lojet e valzimit që janë ma populore apo ma të famshme. Ishin rumba, valse dhe tango që nuk janë shumë populore të një. Cili nga valzimet ma shumë preferuat? Qështë është e ti interesimin e njerëzve këtu brenda Kosovës? U mendoj që se cili prej personave ose prej njerëzve, prej qytetarëve të vendit cilët merren me këtë fushë të kërcimit, kanë dhënë një lloj kontributi në zhvillimin e disa prej llojeve të kërcimit. Ato që ka i pamë ne bashkë, janë quhet dancë social, përndryshe është dancë i cilë është i përhapur në gjithë globin, pra njifën gjithandej, janë prej kërcimeve ma të famshme edhe ma lehtë të qasshme nga njerëzit e thjesht. Tek ne ka një aktivitet për i disa grupeve të ndryshme, për shumë më vlerë me ocek një nga kolegët e mirë, Ron Haji Islami, cili ka një grup edhe e di që përthuj që zdo natë. Jam registru një dy herë, po nuk më mbrime shku, kështë që herën tjetë Ron premtoj që ka me anë. Kështë që mendoj që mendoj që... Në përqenjë energjia dhe i kam pa tash për mes rejteve sociali aktivitetin, po me qenjë se përmendë e Ronin pikrisht pjesmarzve të orve të cilat zhvillohen, përveç që imson një lojt valzimit, është edhe një lojt knatsie edhe socializimit të tjerë, interesi për bashkët, interesant. Mendoj që është një kontribut i është zakon shumë në shëqëri, sepse tash pak edhe duke marë për asyshë edhe nga kesat cilat i kemi të përdiqme, dinamikat e jetës, qoftë dhe të punës, pra se cili jemi shumë nga rkumë, stresumë, e cila do më zdo ndikon edhe në trupin tonë. Pra ne marrim edhe e transmitojmë edhe në kontraktime tonat fizike. E një prej gjanave kyqe mundet me qenë nëse ti e aktiv fizikisht ose në dansë, përveç qëllirimit shpirtëror që më nëshme pas, është ndimese madhe edhe për fizikusin të ndë. Pra, është një farë vetë mikimi, nëse më i me quitë, që është një kujdes në vetë vetës, që sigurisht ndikon edhe mënyrën e të mendumi, ndikon edhe mënyrën e qasin dhe i tjetërve, ndikon edhe në qëtësin shpirtëror, edhe në qëtësin për balë jetës. Kështu që ka shumë efekte të mirë. Po, në Po, nuk po flasë për shembol të performansat ato shfaqe që ju i keni edhe që nga njëherë për cilë një dhe levizje, të cilat flasin ndërshatet për trishtimin ose për një gjendje emosionale jo të mirë. Po, në përgjithësi njerëzit vazhdojnë për me u knaqë, me u të fry, me... Njerëzit e një nevoj me kërcy, sëpse pikrisht është kjo që njerëzit gjithmonë mërëna vetës e kanë një loj anët të trisht. Edhe shpërfaqja ose kalimi anës e trisht është mënyra me e mirë është në përmjet ritualit fizik që është kërcimi. Kështë që mendoj që është pikrish kjo që the, pra është me e kërku lumëturin. Edhe unë mendoj tash kjo është edhe përshkak që unë këto e kam edhe pjesë tjetës, po unë mendoj që askund për shambull për vete nuk e gjej askund qëtësin shpirtrore edhe lumëturin
ma shumë se sa në aktin e kërcimit. Edhe ku ka më mirë. Mirë, me qenë se jemi në minutën e fundit, Robert, çka je angazhuar kohët e fundit? Fakt, unë kam goxha angazhime, tash për momentin, shumë sot kemi, ne e manifestojmë sot ditën botërore të kërcimit me mbrojtjen dhe prezantimin e temave teorike të gjeneratës së dytë që del e koreografëve të Kosovës, 6 nga studentët e mi sot prezantojnë edhe i hapin rrug diplomimit të tyre finali, cili është në qershor, me temat praktike, pastaj me shfaqet të cilat ata të realizojnë. Unë jam shumë i lumtur me gjithë procesin që kemi arrit deri këtu, me gjithë kolegët, me gjithë stafin akademik, me gjithë eksperiencat me komunitetin artistik, që i kanë dhënë mundësi studenta me qenë pjesë e proceseve të ndryshme për me rrit vetë vetën edhe për me ndërtu bagazh për vetën e tyre, me njoft ma mirë skenën. E sot është një eveniment shumë interesant në orën 3 të atrin kamertal në AAB, ju ftoj gjithve me qenë pjesë. Ne po e manifestojmë, ndoshta për herë të parë në Kosovë, në këtë mënyrë, duke e quë kërcimin në nivelin ku e meriton, pra në nivelin akademik. Mirë, unë për ju dëshiroj atyre 6 studentëve suksese, me qenë se profesori e ka njësë të ditë në barë, ka gjasat mira për ju. Faleminderit, Robert, gjithmonë knatësi me të pasë të studio. Gjithmonë knatësi me qenë këto dhe të falenderoj ty edhe gjithve për mundësit edhe për mbështetjen që jep një këti arti, edhe neve si artist që mundohemi me punu me mundësit edhe kapacitetet që i kemi. Faleminderit, Robert.